mult! Uite, haide! Haide să vom la bench! Haide, du-te! Si cum si si vânos! Autobuzi igu! Un bench pe scu, un meta! Recitali, na camun! Kikim! Pătutem șof! Se mă ban cu pun marbur! Cu ișe marbur! Hipen gjet artistat! Scun! Unisen per Tiran! Cu se fie alo! Haide, preț! Pa te, nu ke dim sam vânua? Păl! Ti se te e fejumia, pra? Te e fejumia? Pra? Jam feju? Po di se e fejumia, ko atër 6 mui që e fejumia, marbur! Mjes të fejumia, drejt të fejumia, ndar të fejumia, misnat të fejumia, po te na, apo vede herë? Më shmea dhe masaj, mëse. Bili, bili, për të gazetë një sëri që më kanohë me te. He, që kanohë? Shkova par di me taku të fejumen, e gjeta me një person tjetër. Me një person? Po, e gjeta. Fejumen? Po, ai personi futi dorë në gjep, mdoj mi lekë që më tha, shko pi kafe. Mirë. Atë punë e di vetë, shtutëm shumë, vazhdojmë dështi. Unë shkova me pi kafen. Shkove? Dhe në për dje. Po prap dje. E që ka në dje? Shkove me taku prap fejumen. Pa. E gjitha prap me atë personin. E ti që bëne? Një më kërgjohë. A i futi dorë në gjithë, mojë me lekë që më tha kafe, marë kafe. Po, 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 po. E du shkove pio kafe. Po mi më dhe, a do në më njësë në shkove bashkë bashkë. Po mi njësë më njësë, kafe, kafe. Dhe në dje mërë, për prap sët. Qa në dhe mërë sët? Një më shnulli kërgjohë, për shkove me taku. Pa pra, edhe ishte të vijumja. Pa pra. Edhe shkove me taku. Mu përshnet me te. Mu përshnet e gjitha prap me personin. Bukur. Mandej. Mandej. Prap? Aj prap futi dorë një gjithë, mojë mi lekë që më tha kafe, mërë kafe. E ti qa bëne? Unë piva kafe, mërë. Po mirë, qa hirë këtë mes? Ja, unë deshe me... Qa kërkon për i me? Unë deshe me të pyjtë ty, mërë zef. A mbajnë damu gjithë të kafe?